Deputeti e Partisë Socialiste Bujar Çela nuk të rriqet nga qëndrimi në mbrojtjet e Enver Hoxhës, një ditë pas urimit me foton e diktatorit. Deputeti i Lushnjës lartësoi figurën e Hoxhës në vend që të kërkonte ndjes. Paturpsi nuk munduat t'i ambuloj Taulant Balla që sa ajoi një shpjegim qesharak, por që nuk përjashtoi edhe mundësinë e ndëshkimit. Hetuesit e vdekjes 4 rusëve pritet kërkojnë ndihmën e ushtrisë dhe ekspertëve të laboratorit të armëve kimike për të parë nëse janë përdorur agjent kimik në pishinën ku jetën pa jetë. Burimet bëjnë të ditur se vdekja ka ardhur nga asfiksia, por ende nuk dihet se kush mund ta ketë shkaktuar. 12 vjeçaria që humbi jetën nga zjarri në Dervishan u mbyll në banjë friksuar më njëherë pas rënies së flakëve. Fqinjtë e familjes thanë se babai nuk mundi dot ta shpëtojë me gjithë ndërhyrjen. Vajza me çrregullime të spektrit autik jetonte vetëm me tatin. Hapet rruga e Arbrit, distanca Tiranë-Dibër shkurtohet nga 4 orë në 1 orë. Megjithëse qarkullimi i mjeteve nisi, punimet do të vazhdojnë deri në prill të 2022-shit, kur pritet përfundimi i projektit. Investimi parashikohet të kushtojë taksa paguesve rreth 31 miliard lekë. Lëshkitja e gurve dhe inerteve kanë bllokuar disa segmente rrugore në vend, zonat më problematike, si pasojë shirave dhe motit keq janë Kuksi dhe Librazhdi. Rreshjet parashikohet të vazhdojnë deri të mërkurën për të rikthyer sërish në fundjavë.